Përveç se nxënës shumë të mirë në shkollë, palestrën e konsiderojnë vendin më të dashur. Boksierët e vegjël të klubit Tirana i përkushtohen sportit burrëror dhe lënë më një anë argëtimin. Jam këtu me Turin dhe Danielin, dy boksierët e vegjël. Prej sa kohë keni nisur këtë sport? Prej 6 vjetësh e kam nisur këtë boks dhe ka qenë një ndër hapat më të mira të mia. I vogël, domethënë, edhe tani po vazhdoi shumë mirë me stërvitje shumë fort. Sigurisht boksierët e huaj kanë më shumë provojë, po kur ti kesh, domethënë kur i ke afër në stërvitje i kupton më shumë se si lvizin, si duhet të veprojnë. Albani është fjalë pak, por shihet si një prej boksierëve më të talentuar. Boksi më pëlqen sepse është një sport burror dhe të sfaton karakterin, prandaj kam zgjedhur boksin. Prej 6 vjetësh në Shqipëri, si pasojë e konfliktit në Siri, Anasi 13 vjeçar stërvitet me moshatarët e tij shqiptar dhe tregon për ambientin e ngrohtë që ka gjetur në klub. Por hobi më shumë duat për mësimet, thotë ja që dali me vende më të larta prandaj. Më shumë duat dali në Ballkan dhe inshallah dali në botë botërore. Erdogani është një prej boksierëve me cilësi të padiskutueshme dhe thotë se përfiton shumë nga përvoja e kampionëve më të rritur me të cilët stërvitet her pas here. Jo, Zilias Jani, se jena shok stërvitje në rollpor, punoj me Alban Beqirin, Denis Nuren, Alban Bermetën që mnimojnë shumë në përmjet sparingjeve, në përmjet stërvitjeve, në përmjet këshillave tyne e tëna. Dhe kjo gjë bën shumë mirë kur stërvitem me ta. Indriti, me një karrierë 19 vjeçare në boks, fituesi disa medaljeve, mes të cilave titulli i kampionit e Europës në vitin 2012, thotë se në Shqipëri nuk i trembet asnjë rivali. Kam përfituar veten, në radhë parë, fizikun, kulturën, shkollën, sepse shikoj në një më të fortë për konkurrent në Shqipëri. Ja, shpinë, pastaj, ngjeti për të pa. Ndërsa Albani, i cili ka qenë kampion absolut për 9 vite radhazi në Shqipëri, shprehet se ndonëse nuk stërviten në kushte të njëjta si kundërshtarët në Europë, dëshira për këtë sport ka bërë që të kenë suksese. Kushtet nuk jena si jashtë, bëhet fjalë, kushtet jena shumë rapa, edhe por shqyqë zotit kena trenjenë, si që kena trenjenë sa të bushatë, dhe me thëmë ganës të vitjes nuk në leja zgjë manga, pra bërë kushtet mundësit që në japin, dhe si shtetë, si kështu, jena shumë rrallë, po të allegërisë me Anglinë dhe me Italinë që kam bon, jam stërvitër. I kënaqur për arritjet e sportistëve të tij këtë sezon, trajneri Sead Bushati i mbulon vetë shpenzimet e qera së palestrës. Ai shprehet se tashmë synim janë lojrat olimpike europiane që do të zhvillohen gjatë sezonit të verës. Në lidhje me kushtet, mendoj që duhet jenë edhe më të mira. Ne stërvitemi në ambientet e Universitetit të Sporteve. Të them të drejtën, këtë ambient e mloj vetë, pra e paguj vetë në Universitetin e Sporteve, të shofim për të ardhmen që të kemi një ambient më të mirë, më të mallë, më bashkohor. Boksierët e Tiranës, përveç arritjeve në kampionatet kombëtare, janë pjesë edhe e kombëtare së Shqipërisë, duke marrë shumë medalje.